Po ku shkojnë? 7 miliard euro realisht. Përgjigjen e gjeni në tabelat e vazhdueshme të koncesioneve PPP-ve, janë të reflektuara nga 2015-a e këtej. Qeveria socialiste ka vendosur që t'japin 145 milion euro më shumë PPP-ve dhe koncesioneve, ku gjysma tyre sot janë hetim nga spaku, ku ministrat e ish-ministrat shkojnë e vinë. Jo vetëm kaq, por majoranca socialiste i ka dhënë leje qeverisë që të paguajë edhe më shumë dhe më shtrenjtë. Prej 2 vitesh Ministria e Ekonomisë dhe Financave nuk ka asnjë raport, asnjë transparencë se çfarë po ndodh me zbatimin e këtyre kontratave. Ky raport që mungon, qëllimisht, është sigurisht dëshmi se si qeveria socialiste fsheh mënyrën se si po i manaxhon këto kontrata. Në 10 vite ajo ka operuar për të ofruar një grushti shumë të vogël njerëzish 50% produktit brendshëm, 50% ekonomisë shqiptare, 50% të rritjes 3 miliard taksave çdo vit.